dhe... Festivali i kafes i organizuar mbi uren e Ibrit, këtë radh bashkoj qytetarët nga të dy anët e saj. Që të gjithë se bashku shijuan kafen e mëngjesit. Një nga ta është edhe Diana Mikic nga Mitrovica e Veriut. Zmatrim dhe ideja odlična i veoma interesantna i zanimljiva i da je to ono što je potrebno. Me të vërtet po kënaqemi në këtë festival, mendoj që ideja është e mirë, interesante, por edhe atraktive. Gjithashtu mendoj që kjo është ajo që i duhet qytetit ton, posaçërisht të rinjve tan, të cilët ka nevojë që të kontaktojnë, të shoqërohen dhe të njihen më mirë mes vete. We are from north and we really enjoy this. Ne vim nga Veriu, po e shijojmë shumë mirë këtë festival të kafes. Ky organizim është shumë i mirë dhe njerëzit këtu janë shumë të sjellshëm. Ky festival thonë se është pritur mirë nga të gjithë dhe presin që organizimet të tilla të ketë sa më shpesh. Sot po kaloj shumë mirë, është një organizim shumë i nevojshëm në këtë pjesën e sfidave, sidomos politike që jenë ato i po aktualitetet. Një organizim i tillë është shumë i nevojshëm. Ky festival është shumë i pritur nga ona jonë. Shpresojmë me pas sa më shumë këto festivale. Kjo ngjarje është pjesë e aktivitetit të pajtimit dhe transformimit të konflikteve i mbështetur nga populli amerikan përmes USAID-it në Kosovë. Qëllimi i festivalit është që qytetarët sot të harrojnë brengat, të gjitha brengat që ne i kemi të përditshme, edhe të vim të pim kafe së bashku, të gjithë, pa dallim etnie, pa dallim race, pa dallim gjinie, njerëz me nevoja të veçanta, të gjithë, do të thotë sot të pim kafe këtu në urën e Ibrit. Përveç kafes, qytetarët patën mundësi të ndjekin edhe performanca muzikore nga grupe dhe DJ nga komunitetet të ndryshme në qytetin e Mitrovicës.